Sorry, wait, just a moment, just 10 seconds, 10 seconds. 10 seconds, okay? 10 seconds. Let's go! Let's go! Yes, давай, Лёня. Сейчас некогда мута. Yes, я лисе. Он зе диспонивен. Он зе отпускает. Я не смею так глядам, брат. Мост мадени, Лёня не пунде. Мост эмбеки. Napravo je! Hvala! Na den Njerz! Hajde Njerz! Duhet me nzon këtë fitore Njerz! So kanë Gjuseni, e Bubekiri ka gjujt, Autoktonios ka gjujt, Shaip 04 ka gjujt, Shaipi me avion. Na ka ik njerës, na ka ik. Shqipja, faleminderit për tren. Kris Kras, me tren. Hajde njerës. Hajde njerës, duhet me dal, duhet me ka përcy. Autoktonius, ta o zamrën vlaçko, me kol, Albis janë. Shumë nga të kemi, a jeti, shumë nga të kemi njerë, shumë nga të kemi. Ikon, faleminderi shumë njerës, shumë nga të kemi këtë njeri. Afro 04, mëte, Afro. Për qef, faleminderit njerës, 2 minuta e 4 sekunda kena ko, shumë gatë kemi. Oshtu rujt edhe kë, oshtu rujt edhe kë njerës. Njerës, krejtve që s'muja u përmeni amnin që tu, ku me bo një video ekstra për juve, krejtve që keni gjujt, një video ku me bo, Shajip 04, Luan Dokaj, Ebu Bekir Hoxha, ta ho zamrën, vlo. Zamrën ta ho, vlo. Ebu Bekir Hoxha, aviona, e kalë, krejt. U është shama muziken, u është shama muziken. Zati, djerës, përparim, Ebu Bekir Hoxha, me raket. Oja o zamrë këtëve njerës, s'po mojë përmeni këtë gifterat, se nuk jom ka i shokrejt. Gjuci, faleminderit shumë njerës, duhet më rujt shumë minuti i fundit, se jom ka tunda se ka përgatit edhe këtë shka, o ka pret. Ardit, faleminderit, Armin Ahmeti, faleminderit, Gjentës, ta o zamrën vlo, Milinda, faleminderit, Ebu Bekir Hoxha, e ka lapet me një avion, Ebu Bekiri. E keni një video për meje njerës, Haqje Vironi, faleminderit shumë për tren. Shaip 04, me avion apet, e kal. Albi, faleminderit vlo, ta o zanën. Minuti i fundit fillon njerës, që ta është duhet më rujt minut fundit njerës. Haqje, faleminderit shumë. Ikon, faleminderit, 50 sekonda njerë, 50 sekonda mës ma leni. Lulzim Kaboshi, Haqje Vironi, ja ho zemrë njerës, 40 sekonda. Lulzim, s'mojas me qyrë mu. 30 sekonda njerës.
Mos ma lemni se mos u përgadit, mos u përgadit na isa ma shumë. Po atu na rujt njerës. Qasojmë ka i tuta mas shumëti. Të të më cëkonda njerës. 15, 14, 13, 12, e bubekir hoxha. 10 sekonda njerës. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fitoria dytë njerës, është tina në gjep. Ja o zemrë krejtve, loja e fundit u konë që kjarë kundra serbëve. Për juve krejt që keni gjujt njerës, krejt që keni gjujt, ka një video që tash ku mi po screenshotat, unë pritni.